Një takimi prapritur i befasishëm i para një muaji nëpërmjet kryeministit Kurti dhe liderit të PDK-s Memlek Krasniqi në një nga restorantet e Prishtinës, u duk sikur u dha epilog zgjedhjeve të reja në Kosovë, edhe pse takimi i thirrur nga Kurti që u bekujtua nga kreu i LDK-s Lumir Abdiqiku dhe ai AK-s Ramush Haradinaj kishte një agjend punën e kuvendit dhe marrëveshjen ndërkombëtare. Doli që si kryetim të ketë zgjedhjet e parakoshme, madje LDK-ja dhe AK-ja harruan Kurtin dhe u morën vetëm me PDK-n. Duke shkuar deri aty sa ngritën atë dyshime se Albin Kurti dhe Memlek Krasniqi u dakorduan edhe për bashkëqeverisje. Megjithatë, e dyta e Partisë Demokratike të Kosovës Lora Gjitaku ka theksuar se PDK-ja është konsistente në qëndrimet e saj për zgjedhjet e reja. PDK-ja është konsistente në çështjen e zgjedhjeve. Ne që nga korriku i vitit të kaluar kemi miratuar deklaratën tonë politike në Këshillin Drejtues, ku kemi kërkuar që vendi të shkojë sa më parë në zgjedhje. Tani për të shkuar në zgjedhje janë tre mundësi e para dorëheqje që ne kemi kërkuar pos mund ta imponojmë. Mundësia e dytë, shkarkimi i qeverisë, për shkak se nuk i kemi numrat, e gjitha opozita në kuvendi kemi 40 deputet.